Rama provokon. Dua bashkimin e Kosovës me Shqipërinë. Nuk mendoj që provokon kriminalisë. Kriminalisë. Nuk provokon, ha? Ai ka votu popullit, s'mendoj që. Si e shikoni bashkimin e Kosovës atë Shqipërisë? Patjetër shumë të frytshëm, ha? Po. Po e ka kërkuar ai gjë që bëhet. Po ju vetë si qytetar çfarë mendoni jashtë mendimit kryeministrit? E shikoni si të frytshëm? Si një gjë që duhet të ndodhi apo? Po e duhet të ndodhi. Vallai familjat gjithmonë nda, pa që dyqinë brenda zihen. Zihen therën, ha? Therën zihen. U kam çe Kosovë, ka qenë Bilani, ka bërë apo u them që mos bashkohen. Mendimi im. Po ajo shprehje që duhet gjitonin, po mos e hiq gardën. Edhe ajo është. A pra? Ajo është fortë. Ja, ma duhet hiq gardën. Duhet hiq gardën, ha? Absolutisht. Ato na kanë marrë turizëm. Respekt, faleminderit. Ju si mendoni? Po ve shqiptar janë. Shqiptar. Nuk kemi keqe të bashkona. Më mirë është. Më mirë. Më e fuqishme është. Po çfarë ndodh nëse bashkohemi? Do ketë aktivitete më të mëdha, punë shumë. Kaq. Inshallah. Inshallah ndodh, a? Po. Po jo vetëm ato. Jo vetëm ato. Po çfarë tjetër? Të gjithë rrojet shqiptare. Të gjithë rrojet shqiptare. Se jemi vetëm i vend në rruzullin toksor që kufizohemi me tokat tona. Dhe ajo padrejtësi që ka ndodhur para 100 vjetësh, sikurse shumë gjëra po ndodhin një herë në 100 vjet, të ndodhë edhe kjo që ta bashkon trojet shqiptare. Bashkon trojet shqiptare. Patjetër. Bashkuina ne. Bashkujemi, ha? Po, një racina. Një komb. Një gjuhë. Një gjuhë. Zakonet, po. Po, po këto politikanët, për këto e, sa eri bashkon një ndaj këto. Jo, bashkimin me Kosovën. Ska bashkim, ha? Ja, asnjëherë Kosova ka vendin e vet, pse Kosova vërtet ka qenë provinca e Serbisë, po jo e Shqipërisë. Jo e Shqipërisë, ha? Ja, po është me bite, nuk ka. Edhe ju e dini dhe vetë, që po të bashkojmë me ata, neve duhet të lëmë të vend të t'ikim në Izrael. E marrësh? Po si, pa kjo është lidhur me Izraelin, se si ato palestinezës që kanë zaptuar tokat e Izraelve. Ne jemi me origjinë hebre. Ne kryeqyteti jonë, ne i këtyre me ngjyrë, se jemi nga Izraeli, është Jeruzalemi. Jemi nga fiset e Juda Iskariotit. Në ato vitet me historianët europianë, ne jemi ciganë, jo romë, jo që i thënë nga Belgjë, jemi ciganë. Po Kosova me Shqipërinë qoftë nuk bashkohet, do të thotë që s'ka as Evropë, as Ballkan, do të thotë që nuk ekziston asnjë lloj bashkëpunimi. Po tash në momentin që flasin, kemi gardhneve? Po pse ta kemi gardhin? Gardhin nuk e kemi pasur në kohën e atij Rametliut, Enver Hoxhës, pavarësisht se politikat bënin të vetat siç po i bëjnë sot. Dikush e bën për interesat e veta, qoftë këta politikanë tonë që janë sot. Për çfarë bëjnë? E mora vesh. Për çfarë i duam këta ne? Për bashkim, ha? Bashkim edhe bashkim kështu edhe malet sheshohen me kuptimin e fjalës. Edhe malet të bëjnë fusha. Po kjo shprehje që thotë që duhet gjitonin, po mos e hiq gardhën. Po kjo është një shprehje fallco që mund ta atë që tham, këtë mund ta bëjnë vetëm politikanë këtë lloj shprehje. Vetëm politikanët, a? Vetëm ata barkdera, ata njerëz të pangopur. Se ajo që do vërtet Shqipërinë, siç bëri ai broja atje, që na bëri krenar në gjithë botën, ashtu do të jemi krenar edhe për Kosovën. Ora, se jam kurioz dhe po dalim pak nga tema, të përmendë pak barkun. Me çfarë bëhet barku i madh? Barku i madh bëhet vetëm po të hasi punë asaj lopës që futnim atje te Grashdi, themi ne, ande nga zona jon. Po ta futësh lopën atje te Grashdi, fryn barkun, bër kokën të madhe, bën të gjitha dhe del jashtë sistemit nervor pastaj. Siç e kanë bërë këta barkdera tonë, që kanë mbushur bankat, e kanë mbushur thasët, punë tyre çka kanë bërë.